kish lojtari ti dhe koha I dha të drejtë, teksa Prishtina Liu është kthyer në lojtarin kyç në ekipin Kurbinas. Pas disa paraqitjeve fantastike në ndeshjet e fundit, drejtuesit e Laçit janë të bindur në aftësitë e tij, duke rinovuar menjëherë kontratën, sigurisht me kushte më të mira financiare. Me anë të një njoftimi për mediat, klubi Laçit njoftoi se Mazrekaj ka rinovuar kontratën e tij aktuale dhe do të mbajë fanellën Bardhezi edhe për 2 vite të ardhshme. Fantazisti ka realizuar 4 gola në këtë periudhë dhe do të jetë mungesa më e madhe e trajnerit duro për sfidën kundër Vllaznisë.